Komisionerët Europian do t'i bojkotojnë takimet jo zyrtare të mbajtura nga kryeministri hungares Viktor Orban dhe do të përfaqësohen nga zyrtarë të nivelit më të ulët gjatë këtij 6-mujori që presidenca BE-s do drejtohet nga Hungaria. Vendimi u mor pasi Orban takoi presidentin e Rusisë Vladimir Putin dhe udhëheqësin e Kinës Xi Jinping. Në vazhën e zhvillimeve të fundit që shënojnë fillimin e presidencës hungareze, presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen vendosi që komisioni të përfaqësohet në nivelin e nëpunësve të lartë civil gjatë takimeve jo formale të Këshillit Europian, shkroi në platformën X Erik Mamar, zëdhënës kryesor i von der Leyen. Hungaria protestoi kundër këtij vendimi. Ministri i Çështjeve Europiane Janos Boka tha se komisioni i BE-s nuk mund të zgjedh se me cilat institucione dhe vende antare dëshiron të bashkëpunoj. A bazohen tani të gjitha vendimet e komisionit në konsiderata politike, shkroi Boka në rrjetin social X. Vendimi i komisionit vjen pas një raporti të pakonfirmuar në Politico se shefi i politikës jashtme të BE-s, Josep Borrell, planifikon të mbledh ministrat e jashtëm të blokut për takimin zyrtar të Këshillit, në të njëjtën kohë kur Hungaria ka planifikuar një mbledhje të ngjashme në muajin gusht. Orban, vendi të cilit mori presidencën e BE-s me një korrik, u dotoi për në Moskë me 5 korrik dhe më pas në Kinë, me sa duket për të diskutuar fundin e luftës në Ukrainë me Putin dhe Xi Jinping.